këto informacione. Përderisa në Bruxelles që nga nesër pritet të vazhdoj dialogu, në Kosovë është intensifikuar puna për themelimin e Institutit të Krimeve të Luftës. Ky institut për herë të parë do të krijohet me ligj i cili në qershor pritet të shkojë për votim në qeveri. E ajo që nuk do të mungojë janë faktet e krimeve serbe në Kosovë që janë të shumta. Dosje si këto i ka me mira. Në arkivin e ti, Ahmet Grajçevci posedon dokumente, fotografi e video incizime që dëshmojnë krimet e Serbisë në Kosovë. Kështu si udhëheqës i Këshillit për familjet e personave të zhdukur në Kosovë, Grajçevci ka arritur të siguroj evidenca që mund t'i hyjë në punë edhe shtetit, sidomos në Institutin për Krimet të Luftës. Kemi arritë një pjesë bukur të mirë të dokumentacionit e bëjmë, për më shumë këmë morë dëshmi pas luftës, sepse këmë morë dhe dëshmi të artokullarë dhe këmë posku me morë dhe video incizimet, vendet, nxarjes e gjitha këtu. Unë e mërë me siguru që ndoshta edhe vesh ka 2-3 orë kemi flejtë. Grajçevci thot se institucionet janë vonuar në dokumentimin e krimeve të luftës. Na në fillim kemi qenë vonë. Jo tash pas 23 vjetë, sepse në fillim është duft të rebelohen gjitha institucionet që miren me krimet e luftës. Këj institut u zhaget, jo ligji, jo vënu kje qeveri, jo vënoj tjetër tash edhe ka orë dhe të kurti, kemi mendu që dikun korrekt këj institut ta fillan punen, unë e glizhuë, tash jo në qershur, unë jam skeptik që edhe në qershur s'ka me formuë. Instituti për krimet të luftës për herën e parë do të bëhet me ligj, i cili pritet të shkojë në qershor për votim në qeverinë e Kosovës. E njëra nga detyrat e para të këtij instituti do të jetë edhe grumbullimi i fakteve për padinë e gjenocidit ndaj Serbisë. Grupi punues i krijuar nga Ministria e Drejtësisë për hartimin e ligjit për Institutin e Krimeve të Luftës tashmë ka intensifikuar punën. Si modele për këtë institut janë marrë shembujt nga Kroacia, Bosnia dhe Gjermania.